Telenovela Kacifas, dhjetra grek priten të mbërinë sërish në Bularat. Dhjetra qytetar grek pritet të mbërinë sërish në Bularat të Gjirokastrës. Tetëtori është dita kur do të zhvillohen të 40-at e Konstantinos Kacifas, i cili u vran nga Renea pasi qelloi me armë ndaj tyre dhe nuk pranoi të dorëzohej. Mediat greke kanë shpërndar prej kohësh njoftimin mbi këtë datë, ndërsa së fundmi janë publikuar dhe mënyrat e kontaktit për të gjithë ata që duan të marrin pjesë, si dhe detajet e ceremonisë përkujtimore që është parashikuar të mbahet ditën e shtunë më 8 tetor me orën lokale në kishën e Shën Athanasit në Bularat. Siç thuhet në mediat greke, për këtë qëllim janë vënë në dispozicion disa autobus. Të gjithë ata që duan të marrin pjesë në këtë përkujtimore, duhet të regjistrohen deri në datën 5/12/2018, ndërsa kostoja udhëtimit është 30 euro. Lutemi për të gjithë ta shpërndajmë, të jemi këtu me një mesazh të fuqishëm, të vendosur, të çojmë mesazhin ton për atë dheun ton, për dheun ton. Është gjëja më e pak që mund të bëjmë për të nderuar kujtimin e kostës tonë. Thuhet në shkrim, mbi 1000 shtetas grek erdhën në Bularat një muaj më parë, më 8 nëntor, për të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të Konstantino Kacifas, i vrarë në përballje me forcat Renea. Ceremonia e varrimit të 28 vjeçarit minoritar u shndrua në një shfaqje antishqiptare me thirrje nacionaliste dhe protesta nga pjesëmarrësit. 52 shtetas grek, mes të cilëve dhe eurodeputetja shqipriote Eleni Theukarus, u shpallën në gratë në Shqipëri pas këtij demonstrimi.